Shkëlqim Muça ka kryer stërvitjen e parë si trajneri Dinamos. Ish futbollisti i Tiranës u shfaqi kënaqur para gazetarëve, duke pranuar se kishte rënë dakord në shumë pika me drejtuesit e klubit. Klubi Dinamos është klub me objektiva, gjithmonë luan në futën fushën e lojës dhe merr pjesë në kampionat për të arritur maje. Natyrisht, ambicia ime është ta çoj klubin atje. Objektivi i drejtuesve të Dinamos ka qenë gjithnjë titulli kampion, megjithse skuadra renditet e treta 8 pikë larg Vllaznisë së vendit të parë. Shkëlqim Muça, i cili me Tiranën ka fituar kampionatin, vjen te skuadra tjetër kryeqytetase, si zëvendësuesi kroatit Zlatko Dalić, i cili dha dorëheqje pas humbjes me Partizanin të mërkurën e kaluar. Nga ekipet e Superligës nuk ka ndërruar trajner këtë sezon Vllaznia, Shkumbini dhe Teuta. Deputimi i Muçës do të jetë ndaj Apolonisë.